Pacientë shumë duke pritur para dyerve të klinikave. Pritje deri në 5 vite. Mungesa deri në gjërat më bazike. E kush e ka fajin për këto? Siç dihet, lista e pritjes për shërbime thelpsore mjekësore në qendrën klinike universitare të Kosovës është stërngarkuar me pacientë shumë. Klinika ku thuhet se ka më së tepërti pritje në kuadër të shërbimeve që japën në QKK janë Klinika e Kirurgjisë Vaskulare me mbi 2000 pacientë në listë të pritjes që presin mbi 2 vite. Klinika e Ortopedisë me afër 1300 pacientë më shumë se 2 vite pritje. Klinika e Oftalmologjisë me 1120 pacientë 6 deri në 7 muaj pritje. Klinika e kardiologjisë rreth 3000 pacient pritje mbi një vit. Ku kohëve të fundit të zgjatur kuaj pritjes është bërë deri në 4 deri në 6 muaj, si dhe spitalet rajonale ku pacientët presin kohë më të shkurtër krahasuar me këta të klinikave. Sipas raportit të auditorit që u publikua në fund të gushtit të këtij viti, pritja mesatare aty arrin deri në 3 vjet. Auditori e hodhi përgjegjësinë tek Ministria e Shëndetësisë dhe Shërbimit Spitalor Klinik dhe Universitari i Kosovës, duke thënë se këto institucione nuk kanë arritur të krijojnë kushtet e nevojshme për trajtimin në kohë të pacientëve dhe se Ministrisë dhe SSKUK-s i mungojnë planet për zhvillimin profesional të personelit mjekësor. Përpjekjet e Ministrisë për të mbajtur dhe rekrutuar stafin mjekësor janë të pamjaftueshme. Gjithashtu tha se SSKUK nuk ka bërë alokim të duhur të burimeve njerëzore dhe materiale në klinika dhe spitale. SSKUK-ja nuk ka siguruar furnizim të mjaftueshëm me material hargjues në disa klinika dhe reparte të spitaleve. Mungon infrastrukturë e mjaftueshme për zhvillimin optimal të punës në klinika dhe spitale. SSKUK nuk ka vendosur mekanizma të duhur për regjistrimin dhe monitorimin e listave të pritjes, ku mungojnë protokolle për klasifikimin dhe prioritizimin e pacientit. SSKUK-ja nuk siguron në raportim adekuat, konsistent dhe të sakt për aktivitetet dhe për listat e pritjes nga klinikat dhe spitalet. Lista të pritjes ka dhe në disa klinika të qendrës klinike universitare të Kosovës, si edhe në disa reparte të spitaleve rajonale. Kulisa më e gjatë e pritjes është në klinikën e kirurgjisë vaskulare me afër 1800 pacient në listë të pritjes, pasuar nga klinika e ortopedisë me afër 1400 pacient, si edhe në klinikat të tjera ku koha e pritjes është më e shkurtër. Në vitin 2024, këto dy klinika janë duke trajtuar pacient që kanë hyrë në listë të pritjes, qysh në vitin 2018, pra para 5 viteve. Sa i përket spitaleve rajonale, lista e pritjes kryesisht janë në reportin e radiologjisë dhe në reportin e kirurgjisë të përgjithshme. Lista të pritjes ka edhe në disa klinika të QKK-s dhe në disa reporte të spitaleve rajonale. Kjo vërehet kryesisht në klinikat e QKK-s, që janë klinika e kirurgjisë vaskulare me afër 1800 pacient në listë të pritjes, klinika e ortopedisë me afër 1400 pacient. Klinika e oftalmologjisë me 1000 pacient, klinika e kardiologjisë rreth 3000 pacient, klinika e radiologjisë pritje deri në një vit, ku kohëve të fundit është reduktuar në 6 muaj, klinika e kardiokirurgjisë pritje deri në 2 muaj, si dhe 7 klinika tjera ku ka më pak pritje. Tani do të shohim edhe grafikun e procesit të trajtimit të pacientëve sipas hapave. Vizitën e parë pacienti e bën tek mjeku familjar, ku pacienti me udhëzim nga mjeku familjar viziton mjekun specialist të sëmundjes. Pas ekzaminimit nga mjeku specialist, pacienti udhëzohet për të caktuar terminin varësisht nga sëmundja, në rast jo urgjent, pacienti hyn në listë të pritjes. Stafi teknik thret pacientin për trajtim. Klinikat me lista të gjata të pritjeve kanë edhe mangësi të tjera, si për shembull mungesë të anesteziologëve, oftalmologjistë thjerrzat, ortopedistë protezat, por ka edhe mungesa të gjërave bazike si qarshafët, saponët, apo për të sëmurët me kancer që marrin kimioterapi në sallat e improvizuara të QKK-s. Përpos pritjeve të gjata, e që në raste të ndryshme pacientëve ju kanë kushtuar shumë duke marrë vendime që transferohen krejtësisht në klinika private apo jashtë vendit janë bërë të mundimshme. Por qytetarët e Kosovës përpos pritjeve në kuadër të shëndetësisë në vend përballen edhe me mungesë të barërave, injeksioneve e sigurimit të terapive të cilat ju duhen.
Madje, shpeshherë janë të publikuar të dhënat ku pacientët detyruohen që vetë të sigurojnë edhe gjërat më elementare për kontrole apo edhe ndërhyrje kirurgjike.